Në çdo shërbime e jap maksimumin e tij. Përkundër ushtrimeve të vështira, përkushtimi nuk I mungon. Cristian Sokoli është shqiptari I parë që luan futboll amerikan në ligën më të fortë në botë. 26 vjeçari nga Shkodra që po përgatitet për edicionin e ri në NFL, foli për minuta e fundit për përvojën e tij si rugbyist profesionist. Po, normalisht jam shumë krenar dhe është kënd privilegje madhe për mua për me pas mundësi me arrit këtë gjë. Edhe jam gjithmonë jam shumë I gëzuar për supportin që më keni dhënë. Jam të ushtrit tani, jam të ushtrit për New York Giants. Jam të ushtrit mbrojtës për New York Giants. Kjo është pozicioni jam si kam luajtur në jetën time, si jam marrë rahat e më lut. Sokoli që karrierën në futbollin amerikan e ka filluar në vitin 2015, pret që shumë shpejt në këtë ligë të I bashkangjiten edhe disa shqiptarë të tjerë. Janë shumë shqiptarë si janë të luajtur tash në shkollë mesme, në shkollë nalt, janë shumë të aftë dhe I shoh shpejt në NFL. Më zgjua pres më ardhë gushti, edhe më luajt futboll amerikan prapse, më ka marrë malli I fije, ka kaluaj fije kohë. Cristian Sokoli ka luajtur për Seattle Seahawks, Indianapolis Colts dhe tash së fundi është bërë pjesë e ekipit New York Giants. Edhe pse pozita e tij në fush është shumë e vështirë, pasi duhet të përplaset me kundërshtarët, Sokoli ka një anë të butë, pasi ai ka pasion të madh kafshët. Kjo është Rocky. E kjo është Max. What's up, Max?